U fokusua që pushteti dhe fetarët i jepet njëshit, kurse në lindje kemi atë frymën sinodiale, do me thënë një lloj parlamenti. Dhe për shembull neve, liderët fetarë, nga ne, flasim krishterimi ortodoks, nuk i quajmë zëvëndës të Krishtit, se Krishti nuk ka zëvëndës, ambasador, përfaqësues. Dhe kjo tregon shumë, sepse në qovë se ne dëquim i zëvëndës, atëre i themi që, plasin kocem të besimit ton, që Krishti, Zoti dhe njeri ju i përsosur, nuk ka, është i burgosur në qiell dhe ne jemi këtu në tokë. Po të shikoni në Bibël, gjithë historia e njerëzimit disi përfundon, ku gjithë bota do kthehet në një turm, shumica e saj, dhe do shkojmë bas një personi, cili do thotë unë jam Zoti, dhe njeriu. Ky është antikrishti. Dhe po të shikojmë gjithsot, shoqëria njerëzore ngjan një lloj piramide, e cila po kulmon drejt një maje. Në aspekti global i saj, ekonomik, politik dhe fetar, por dhe mendësia, shikoni që tani po humbet dhe koncepti i demokracisë, më them po kthehemi në ata personat që varet jeta tek një person, tek një grup, jo thjesht në një hapësirë ku kemi mendime të ndryshme, sepse po shkojmë drejt atij trendi. Po pse nuk po mendojmë për shkakun? Ky do të gabim më i madh që do bëj shoqëria njerëzore, që do t'i arrijë pushtetin më fal të mbarojë. Po pse nuk e mendojmë ne që edhe shpërndarja, edhe objektet e kultit, klerikët, janë njerëz të cilët kanë gabuar dhe po, si prandaj, dhe për këtë arsye është fatoruar fes. Jo, shik, do të dallojmë këtu. Prandaj nëse kemi konceptin që lidi fetar nuk është zëvendës i Zotit, është ambasador, atëre gabimi njerëzor mbetet gabim njerëzor. Por nëse themi ky është zëvendës, ky është Zoti i mishëruar, atëri bie të gaboj Zoti. Prandaj duhet shikojmë, ne gjithmonë themi, njeriu është njeri dhe mbetet njeri. Çfarë do që ku të ketë pushtetit, ke politiko fetar, ku do që këtë arritur nga ana njerëzore, a i mbetet njëri. Është një qënje e gabushme. Prandaj neve, edhe liderit fetar, nuk i shikojmë si Zota, i shikojmë si shërbëtor të Zotit, ky është ndryshimi që kanë sektet. Sektet e shikojnë atë profesionin e tyre si Zotin. Dhe këtu gabojnë. Dhe pasaj shkojnë si turm dhe të gjithë bëjnë të njëjtin veprim, edhe kur është i gabushëm, madje edhe vrasin veten. Sa sekte ke që lideri ose ai përfaqësuesi, lideri në konceptin e gabuar, sepse jam dakord me liderin në konceptin e mirë, ai që ka një thirrje për drejtuar, por ata që janë në konceptin e gurus, fjala guru do thotë që çfarë thot ai është absolute. Njerëzit kanë vrarë veten apo? Turma njerëz. Jo vetëm në po të vrasë vetë vetëm fizikisht, sot përbrasim edhe një luftë shpirtërisht e moralisht po. Me shjetë vrasja, tek kemi një luftë e cila po ndodh në Ukrainë. Kemi Volodymyr Zelenskin i cili erdhi nga një fushë tjetër mentor